E dini çfarë e dallon Edis BioCare nga shumë biznese të tjera që mund të shesin produkte kozmetike? Nuk kam asgjë me bizneset e tjera, sepse unë s'kam konkurrent në treg. E quaj vetëm pa konkurrent. Por puna është që ne na dallon dhe veçon që japim konsulte falas profesionale në bazë të studimeve që unë kam kaq vite në estetik dhe eksperiencës. Ne kemi kuruar shumë vajza, të cilat kanë ngelur shumë të kënaqura dhe për mua ka shumë rëndësi urata që ju më jepni, dashuria që ju më jepni, feedbacku që ju më jepni, më motivon të bëhem akoma më e mirë, versioni më i mirë i vetes dhe të sjell formulat më unike që mos t'ju zhgënjej kurrë. Dhe kjo është ajo që unë merrem non stop, 24 orë në çdo orar, t'ju konsultoj, t'ju jap terapit e personalizuara për problematikën tuaj të lëkurës apo të flokëve. Kjo na veçon në treg. Por, duke qenë se jemi duke folur çfarë na veçon ne në treg, përveç këtij fakti që unë lidhem me ju, ndikohem nga dashuria juaj, nga energjia juaj, ndjej të njëjtin shqetësim që ju mund të ndjeni, punoj fort për të sjellë formulat unike. Dhe me që jemi tek formulat unike dhe ne kemi shumë kohë që kemi sold out vitaminën C dhe ju më hëngrët mëlçinë e zezë, atëherë ju them që sapo erdhi dhe boll hëngrët portokalla, se do plasni.